Алло, Централи, мы линги чек ургентиш ме куманан бидон. Хамо бидо, кюш е? Кюш така комиссарит я, мир, си вен пунат му, мир, а? Дегё, дот ме дъргош ургентиш кто ато уштар билюшин. Хм, дегё кто? Ме уштар терин. Пойде ме то ветрит. Të zbërtheni broshurën e fundit shoftën verë, dëgjon apo jo? Hët? Pa, atë të zbërthesh, hët? Që shkujtove se zotë zbërtheshti? Hët? Edhe lidhini me jetë në reparti, ta marrë në vesh dhe ushtarët. Broshurën e fundit shoftën verë. Mirë, bido. Nisë ma shpet atë ushtarën, hë? Hajt, një atjeta. Tere kjo. O, këtu që. Informacion për mbledhës, më për detërisë politike për fjallën e shokët e nëve. Hirë, hirë! Shojësar, u shtarë vërvëra si pasur dhe tu a i paracitem. Si të ka komisar Bajulli mu? Mirë, shojësar. Mirë? Mirë, shojësar. Se ke këta misho komisar mu? Po e jemë me gojën plot. Mirë shokojësar! Mirë shokojësar! Kjera ta? Urdo shokojësar. E diti pse të kam të rru? Jo shokojësar. Nuk e di? Jo shokojësar. Të pash dje në stërvitje zjarri. Kjera ta i madhë. Më lafës jeti mua si birbilë. Mi di ato pjesë e Kalashnikovit e sper që fale! Zmarda me të mua! A ti kush arma në kërkresare, mu? Po bështin ideologik, mu? Bështin ideologik, ku e keqe? Bështin? Mos më ka marrë në ushtarë, shu isarë. Re, jenë më të kokësti, që mos që bë bështin ideologik. Lise këpusis apo pete kita mua në ushtarët? Po jo se vjedhin shumë kapanon, shojësar. Ore, kjo vjedhin shumë kapanon e dime dhe do marri masa dhe si kumanda dhe si parti. Po unë të pjesti e diti që është boshti ideologik, apo nuk e di? Boshti e shaj. A i shaj që të mbush është kraflokën ti. Ja të të bëj një pjetje undi. A shë materiale është ti bërë shuli? Shuli? Nga fe, aj, nga qëliku, shojësar. Shumë mirë. Po, ku prodhonit ki qëliku? Qëliku përdonet në fjellë, shojësar. Po jo përdonet, po, përdonet! Pa shojësash edhe unë, përdonet! Pa tërshim pas veshit, përdohet e dgjonti dhe jo në fjellë, sa atje kemi superfosfatin e lachit ne. O të një moju, është një qitet në kërthis të Shqipëris. Kërthis? Elbasan shojësar. Elbasan shojësar. Elbasan mërë kjera ta. Se të ndritë sytë, të ndritë i fityra. A shua shojësar. A si ka emri në këve për e madhe që ka ngritu partija jo në lavdishme në Elbasan? Kombinati metrologjik Feliku i Qatis Elbasan shojësar. Shkemo bilu, shkemo dërzi, pse dhjasësh më bilu. Po, su dhjasa, shojësar. Se i thua kjera zdengë, pëse nëzitoesh. Kuminati metalurgik që niku i partis Elbasan. Këshu e thash? Ta thëshin pas veshit. Sjurën. Në shti, atje në kuminatin metalurgik, prodhonet ki qëliku. Po. Shuli qëlik. Po. Në shti, këtë vej e të shkoj tutje tu qëliku. Kush eshtin? Ndoj maskara se s'ka se si. Maskara i sa të me. Eshtin su? Sula, Sulejmani, a eshtin? Ku Sulejmani? Sulejmani dhe Molaria, po su kjerosi i tiranës mu. Eshtin su, su? Susta. Po susta më të zi, po susta më. Po pëse më të zi, po ti e thez bërë mu. Po ja që... Po të kishtë në zetë, morë. A su... Kur la fëshë si birbil, morë aman. A su e su i sa? Në shi... Susta... Po. Eshtin të shulin. Shulin, po. Ki shulic. Shmer për para kërësën të tje. Së të doj vetë, s'ka problem, është i tretë e saj. Së të doj vetë i saj, mo. Shmer me vetë, mer, fi. U, fiqon, fiqirion,
E merë fiqën. Kë fiqën, atë fiqën që ka ngorë ka 10 vjetë, merë fish, fish. Fish klimen. Fish klimen e qytetin. Merë fish. Fishekun. Po fishekun, më dërzi, fishekun, më dërzi. E merë fishekun dhe e fut në fonen e. Ah. Qo, ha, mëre. E fut në fonen e, fi. Ah. Partis shojësaj. Partis satëm. Shojësaj mos shajnë në nëse ta shkërë. Shajnë në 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 falit po. Do të afush në vullit. E merë dhe fut në fonen e fisheku që në këtë ras do të totë është burgu. Në shikë në fisheku është armiku i klasës. Që të forësojmë më shumë bështë mitologik, po. Këj fisheku, që është armiku i klasë, e marrë në dhe rasin bërna në... Ah! Që ha, mërë! O, bo, bo, mërë! O, bo, bo! O, bo, bo! O, bo, bo! O, bo, bo, ha! Po! E këtë pëtësat atje këj armiku, që bëjmë na? Na? Hmm! Na i këndoj me të këngën? Po, që këngë i këndon, hu? Le të rjedhë qeliku, për dy fek e ploqe, të pëlca sarmiku, moj kala e koqe! E koqe! E koqe! E koqe! Po e koqe! E koqe! Po e koqe e flakë! E koqe shënë sa? Po mirë mërë që bukë në e konventi! Po shku sur kam unë të futën burku! Te koqe! Pse e koqe më stua koqe? E koqe e flakë! E koqe e shënë sa? Flakë! Flakë! Po ku nuk di të kresh vjeshamë, të kreshamë të kokës! Të fusha në vetë, të fusha në grëpët, pëse më thuak, pëse më krenë vjesha. Ditë ma, po. Ditë ma punosh mua si këndë ti. Në fakt kam kënduar dikur. Pa njerë të gëjur në kësh kunon. Ja. Letë rjetë që e liku, për dy feke pluju që ju të përcasar mi i kuju, moj kala i kuju që... Po dje maja! Letë plasar mi i ku, moj kala i kuju që...